Në këto momente, doftojmë në podium kryetaren e lidhjes demokratike të gruas shqiptare, deputeten Albana Voxhi. Mirëmbrëma miq, jemi kaq shumë, ta kishte marr malli apo jo? A mund t'i ndezim një herë ato dritat e celularve deri në fund, për të parë sa shumë jemi sot? Është kaq bukur, është një mrekulli, është deri në fund të bulevardit. Të dashur miq, zonja, zotëri, shumë i nderuar kryetari i Partisë Demokratike, lideri i opozitës, profesor doktor Sali Berisha. Sot është 20 shkurti, dita kur 33 vite më parë, brezi im, shumë prej jush, e kemi jetuar edhe njëherë para 33 vitesh. Unë kam qenë studente, kam marrë pjesë në çdo protest, tek studentët, në çdo protest, në çdo lagje të Tiranës. Nuk kishim telefona, trokisnim derë më derë, u bëm vjetra, u bëm qindra mira dhe rëzuam bustin e diktatorit Enver Hoxha. Ashtu si çdo të rëzojmë edhe diktaturën e neodiktatorit Edi Rama. Sot, pas 33 vitesh, ka shumë bura e gra, djeme vajza, që duan dhe mbrojnë lirin. Nuk kam fjalë mjaftueshëm për t'ju falenderuar dhe për të shprehur mirënjohjen e gjithë secilit prej jush që vrat frikën dhe ju bashkuat ftesës për të protestuar si njerëz të lirë. Çdo njëri prej jush është një lajm i keq për Edi Ramën dhe klikën e tij mjaftoze. Sot kemi një kryeministër që ka më shumë pushtet se çdo diktator autokrat i kohës sonë. A kemi ne sot drejtësi të pavarur? Jo. A kemi ne sot një parlament që kontrollon qeverinë? Jo. A kemi ne komisione hetimore që të kryejnë funksionet parlamentare, që të kontrollojnë Edi Ramën dhe qeverinë? Jo, se Edi Rama i zbëri ato. A kemi ne zgjedhje të lira dhe të ndershme? Jo. A jemi në demokraci? Jo. Jemi në autokraci. Është në shtrim i shqiptarve me diktaturën dhe shtrëngimin e çapës së bukës. Të dashur miq, 33 vite kemi ecur në një udhtim të gjatë, të vështirë, të rrezikshëm, mbushur me arritje e gëzime, por dhe me pengesa, zhgënjime, trishtime, mërzi, zemërim, jo vetëm ndaj kundërshtarve politik, por edhe prej pengjeve që aq shumë i besuam, aq shumë punuan për ta, e në fund i kthyen kurrizit dhe traftuan interesat e demokratëve. E pranojmë kritikën. Duhet ishim më parë këtu, duhet ishim më parë në këtë shesh, por kemi kaluar dy vitet vështira. Kemi qënë përbalë një sulmi frontal të pa precedent që kërkoj të ashbënte opozitën, të shkatronte, të eliminonte ato. Përdorën të gjitha format, para, presione, shantaje, kërcënime, pengje, tratar, lobime, brënda dhe jash, komtar dhe nuk komtar. Por nuk ja dolëm, ja ku jemi këtu, jemi bashk, jemi më të fort, jemi më shumë. U bëm bashkë duke ka përcyer mërit, duke ka përcyer mlefet, duke ka përcyer qef mbetjen, sepse për ne interesi juaj është shumë herë më i rëndësishëm. Është një rrugë pa kthim për të shkulur rrënjët e së keqes së shqiptarve, për ta hequr këtë mallkim që na ndjek dhe përndjek, që e ka emrin Edi Rama. Një thirrje kam për ju shqiptarë: ngriuni, reagoni, protestoni, bashkohuni me ne, jo për parti politike, jo për individ, por për të mbrojtur shtëpinë tonë të përbashkët Shqipërinë, për të larguar këtë lukuni hajdutës të babzitur që poshet tokë, det dhe ajër.
Shqipëria jon është në rrezik. Jo vetëm se kanë varfëruar, shpopulluar vjedhur, por Shqipëria po shitet si plaçk lufte për interesa personale, financiare, politike të një njeriu të Edi Ramës. Edi Rama nuk është më kundërshtari ynë politik. Jo, Edi Rama është tradhëtar, duhet konsideruar si till, duhet larguar si till. Është e tmerrshme, në çdo takim që bën, shet një copë tokë, shet një copë det, lëshon jurisdiksion, premton një kamp apo një bazë ushtarake. Në çdo tavolinë ku ulet gjoja si lider botëror, dijeni mirë ka premtuar diçka në kurrizin tuaj dhe të sovranitetit të Shqipërisë, atë që asnjë kryeministër në botë nuk e bën. Në asnjë tryezë nuk ftohet e nuk ulet si kryeministër dinjitoz i një vendi sovran, por si një matrapas tradhtar që shet një tjetër copë të Shqipërisë. Ndaj sot është dita ti premtojmë njëri tjetrin, Shqipërinë tonë ta mbrojmë. Le të jemi të gjithë bashkë në këtë udhtim, ashtu siç e bëm për lëndët kimike disa vite më parë. Le të zgjohemi, të reagojmë, të mos tepemi asnjë çast. Historinë e këtij vendi do ta shkruajmë ne, do ta shkruajmë ne qytetarët shqiptar. Kemi ditur të ngrihemi para diktaturës më të egër në Europë, do të ngrihemi e do të ringrihemi më të fort edhe sot. 20 shkurti është dita që rrëzon diktaturat. Sot është dita për t'i thënë jo përpjekjeve për ta bërë këtë vend çiflikun personal të një njeriu të vetëm. Është dita për të rivendosur ekuilibrat e prishur të institucioneve në vend. Le të bashkohemi me fuqinë e mira zemrave që duan një vend normal për të jetuar, për t'i dhënë shpresë këtij vendi, për të ndalur vendosjen e autokracisë. Të dashur qytetar, Edi Rama ka instaluar një regjim, e ky regjim nuk do të ndalet, këto regjim do të ndalim ne. Ka vetëm një mënyrë si ndalet regjimi, të bëhemi shumë dhe të rrëzojmë. Diktatorët kanë vetëm një fund, të rrëzohen dhe të merret zvarr. Bashkohuni me ne. Zoti ju bekoft, ju qendrestar të lirisë, poshtë diktatura, liri, demokraci, Rovsa, Liberisa, o sot, o kur.